Edhepse a i ka përfunduar mandatin si presidenti Slovenisë dy vite më parë, Borut Paho rende i përsiel me vëmëndje zhvillime politike në Europë, teksa edhe ka themeluar institutin Mishte Balkanit Përëndimor për promovimin e dialogut, pajtimin, zgjedhjen pajsore të tësështjeve të hapura, zhvillimet ekonomike dhe integrim të vëndeve të Balkanit Përëndimor në bashkimin europian. Pahori i cili ka patur funksione kryesore në politikën slovene dhe si një nga figurat më të rëndësishme në politikën balkanike, në një intervjist ka folur për marveshjën e Bruxellit dhe Ohorit, mes Kosovës dhe Sërbis, e arritur gati një vit më parë. Por në për mos batimin të kësajt akordanse, i ka bërë përgjegjës Kosovën dhe Serbin të kësa u shpresë të dyja apale, duhet të fokusohen në zbatimin e marveshjeve nuk do të anëngërsoja për pjekjen e bes dhe vendeve antare të unionit. Duhet të dim një gjë, ata mund të andimojnë dialogun, po nuk mund të zvëndsojnë për gjejsin e Kosovës dhe Sërbis. Në këtë fazë të gjithë jemi të zhgënjër, po nuk do të heqim dorë. Përpjekja pjekja kërjesore, duhet përqëndrojt në zbatimin e marveshjes, deklaroj pahor. Dhe ndërka ishte e kësa u pyet për paralajmrimet për mundësin e konflikteve në Balkane, ku zakonish për mëndet Kosova dhe Bosnia dhe Ercegovina, pa horu shprese e shëzjerimin e bashkimit Europian si preventiv. Mendoj se duhet bënë gjithë shka që duhet për të ruajtur tërë dhe sigurin. Mjeti kryesor për të abërë këtë është zjerimi bëhes në të gjithë rajonin, por ndërkohë ka disa mundësi që gjera të shkojnë keqë, potensoj ish presidenti Slovenisë unë dërkaj si një politikani angazhuar për raportit të shëndosha në Balkana, i mendon se ka munges besimi nga të dyja palët vëndet e rajonit dhe bashkimit e Europian. Rajoni nuk beson se zjerimi do të ndodhë ndo kurse beja nuk beson se rajoni ish gati të pranoj regullat dhe të reformoj veten. Kshila ime do t'i ishte. Bashkimi Europian thot se do t'jemi të përgatitur për zjerim në vitin 2030 dhe kushdo që t'jeti përgatitur do t'mara antarësimin, theksoj pa në sytë e ish presidenti Slovenë Zërimi Bashkimit Europian në rajon nuk është i mundur pas Serbin dhe pse kjo fundit është i vetë mi vëndi Europos që nuk ka vendosur sankcionin dhe Rusis pas pushtimit të Ukrajinës. E kunder të do të ishte shumë keq për pakjen dhe stabilitetin e rajonit. Ne duhet bëjmë po thuaj se zdo gjithë mundshme për ta marrë Serbin në anën Europiane dhe jo ta lëmë në anën Ruse, deklaroj ish presidenti.